da costrime. Rapsodi i vjetra këngëve shqipe Bajram Baja vjen me një rrëfim ndryshe përmes një interviste në Alpse. Ai flet për karrierën e tij, që në vitet e para e po ashtu, edhe për pasionin e tij për të promovuar e kënduar këngë që i kushtohen Adeut dhe flamurit shqiptar. 72 vjeçari, rapsodi i këngëve shqipe thot se për 50 vite ka kënduar në gjuhën shqipe, ndërsa thot se pasionin për këngën e ka të trashëguar nga i ati. Bajram Baja thot se këtë pasion për të kënduar e trashëgon edhe tek djali dhe nipi i tij. Përshëndetje të dashur shikues të televizionit tonë të vetëm shqiptar, Alpse. Pra, si çdo natë dhe sonte jemi me intervista speciale në Alpse. Mirë po, sonte kemi të ftuar një rapsod nga Kosova për ju shikues të nderuar, i njohur si Bajram Baja. Zoti Bajram, mirë se jeni. Mirë se u gjeta, jam shumë i lumtur edhe ju përshëndes juve e përshëndes radio televizionin e juj, Alpse, edhe ju falënderit. Zoti Bajram, për televizionin ton juve që jeni të njohur, mundësisht na thuaj për teleshikuesit tonë se kush është Bajram Baja? Une i falënderoj gjithë shikuesit që na shikojnë neve, në diaspor edhe gjithë kako shqiptar, i përshëndes, ja uroj edhe vitin e ri, e ju uroj sukses në jetë, të kanë jetë lumtur, edhe në shola jonë të pështërës e mirë, e punojnë, e venin mas të harojnë, kom që e me një mirë, ju falënderit juve, gjithëve, tonë i përshëndes. Për gjithë njeni si rapsodi Bajram Baja, po, në të vërtetë, sa emra ka, zotri Bajram Baja? Une, shumë merë këmë folë, më kanë pyëtë, se muë në fshatë më thunë Bajram Regja. Shëshninja shë akumë punu me ta dhe në gërbet të ushtarë që më thunë Bajram Goshi. Kone po të ndarësëm, Bajram Bojen. Dhe me thonë, më kanë thonë titlin ata që më kanë thirë ndarësëm, i falinderej shumë, kanë posë respekt, ka kanë bojnë ma abet shumë. Me di e kohë që na nështë nësë kemi kënua ishë me plësu dëshirë, po i përshëndes gjithë. Sot, cila është kënga juaj që ndiqet ose shikohet mësë shumë ti nga teleshikuesit apo dëgjuesit në barë shqiptarë? Unë dhe këmë pasë shumë këngë të minja që këmë qitë. Qusha këmë koha i këmë maru këngët. Ka shumë këngë që këmë qitë une. Po kënga ma veçanë që akonë jam ja, akon konga e Minogës edhe krajinë që këmë kënu, masë se mleqonit, gjithë kërë mërsh në krajinë me kënu edhe e Minogër më thërsh në aku jemi gjasef. Kështu e në konë shumë, në atë konë e në kotë kënu është në tonë. Ju i keni kënduar gjithmonë Adeut dhe flamurit Kuqezi. Pra, si të bënë me uni me këngë tuar rapsodike, që edhe dëgjuesit dhe shikuesit në atë kohë dhe sot, do më thënë ndihen mirë me këngë tuaja. Unë shumë e vërtet, po një kohë, akon shumë shtirë për neve, se kanë pas akon kuha sësoj, që kemi po në vjekesh me thonë, po i kanë një kushë kone po të këngëtarë, që farë konë kanë kënu, i kanë lypë, i kanë lypë kuha atëherë. Pa të më thonë të shkijet që i kanë lypë shka kanë kënu, kushë akon ndashëm, në shtadhe shumë herë, Së kemi plesu dëshirë me kongë flamurit, se kënjohet konga flamurit, atëherë kërë Bajram Rusa, një strelcion, që e ka lypë atëherë shkundarëshëm, e ka lypë flamurit me qitë, tani kënjohet atë që dikuj për i vjenëran, për ato fjallë që e kanë qitë flamurin, a konë me lazim për ty që i një shorit që ja u ka dhonë flamurin, jenë konë shumë të senet më shefta. E mirë po, na e kemi kënu, për hotët poblit, edhe kur në ka dosht zemra me kënu atë konë, e kemi qitë dhe përguaj. Zoti Bajram, qëfarë moshe e njësot dhe që sa vite i këndoni rapsodikës? Unë dhe sot jëmë 72 vjetë i këmohë. Jëmë 46, lindhen me 28
me 27-8 mu jam i linden, po që një 50 vjetë e kumlon. Nuk jam ka kënej në përdoshma, e kështu që 50 vjetë i më kune për popull, që kumlon. Muzikën e rapsodike, e keni të trasheguar, apo e keni kultivuar vetë? Jo, këto kemi e trashegimi, ka kënej dhe baba mua, por nuk ka kënej një shumë kështu shumë, adhe se atëra ku koha, shumë kemi po shumë fukaralak, pare s'ka po në përdoshma, kështu që a duhet edhe me punu, edhe me kënu, me kënu kanë kënu, po kanë kënu në katone, në i mikë kërë ka thirë, po e kom të rëshikimi për babes. Tani, mu më ka orë puna, unë e kumë kënu, djali më ka kënu, kanë kënu djemë të laj, kumë kënu shumë një kohë me ta, dy e në konën djemë të laj, dikur tani, më bon djali edhe nipi më bon, mas luftët kumë kënu edhe me nip, tre breza kemi kënu bashkë, sa që nuk besoj që ka kun, që kanë kënu tre breza këmëtari me djali me nip, me djali djalit. I vetë me jam kështu që nuk e di që ka bashkë, asë që ka. Zotë Ibrahim, cilën këngë e këndoni ju me dëshirë dhe pasion? Po, unë i kom këngë të jotë mijat, po ratë e zezë e mlu në qilin, a gjëze ka jep kushtrimin. Kështë mujtë me këndu të pakten një pjesë, një strofë të këse këngës, për të rëzikus. Gjizi ka vëdha kushtrimin. Edha kushtrimin asja vetima, ajtu boj ka burat rima. Shumë fandet, shumë fandet. Ju thatë me herët që 6 vite e keni ndërprej muzikën. Cila është arsye e ndërprejës së muzikës? Po, është arsye se e po është vetin pak i më shohun. Tani djali u bon, me djali vetin, rinia i kanë të e do kong ma treja, muzikën e kanë pak ma treje, e po është vetin që suni një ki kështu ma mirë të rëgohë që e lashë. Zotë Ibrahim, a kini pa ju muzikën rapsodike edhe si loj historie në atë ku? Po, historia, gjithë kongë që delë në tëtë sharkijës, ka historie në vetë. Po, onë shtirë përshamë për nuk ko shahira, se dikur se të shahira, njështë nuk jënë këtë shahira. Ma shumë ka kongëtarë se shahira, se shahiri është ka pojë vlerë të mojë. Këtu dhe është edhe medal, cilë është dalimi mes shahirit edhe këngëtarit? Mes shahirit edhe këngëtarit, unë e të kalëzhej. Shahiri është i lenë për me konë shahir. E shahir është edhe fjole jonë, po poet është me gramatik, shahir, poet. E shahiri këtë hinduet, jënë 50 bura, 100 bura, njëhet, kretë kryë e dinë që farkonge, e lybin me kënu, ajo shajer. Shajer ka dhe që s'kënën, ta maruat dhe në 24 orë, edhe konë nuk e prejkë me lafë e nëtë, veç të kënu është të kjeshtë, bon ma betë. E, aj që ka, se këtu tërë përshemë dhe une, ishë në minidorë, së edhe për thëmë jonët, hadë e thash, apë në bunë pak lafë, ishë si vjetër aja të. Tha, apë do lafë, a ma betë, tha mua. Tha shasjo njëjta, tha ja nuk e njëjt, tha po nuk i kikjeq, që? Tha këtu ndorë se më tha ma abet s'ka. Tha vishë lave dhe me fuallë ma shumë dhe me kesh. Tha a ma abet kër tjerë njëjt, është ma abet i udes. Mirë pra, ma si e cek edhe ti lafin dhe ma abetin, ti njësh edhe për lafin e proda? Po, i kom pasër në do kështu, që me thonë, këm po do ma hijat minjat ka pak, ju më nuk ka pak
Bile aty është një, një që këmë thonë në radhi pak më shtim e kesh, shku me një dashë me djemone, e ata djemë të ullin aty me sotës, unë ulla pak më nëllë, edhe tash një unë atje dhe abarën, po unë e thashë urndo, tha, bunë për mja njës, tha pak, tha ta dim, tha që o dashë, më thashë, po më edhe unë e peke kësjetër pak, atje thashë, e një unë atje një mikë, tha, ku pa shkëti, thashë, dhe me dorë me me kënu, më thashë pak në mëshë, tha, a kënë dja, thashë pajtë më mundu pak, tha kryt, tha paske për bëkser, tha pse kënë dja, tha ure, si ku pështive, tha zbëzde, tha që kënë. E kështë zi do mahija, tha një dhe i kimi pojë do mahija. Po, atë kujtohet në mahi që të kametë në kujtime tua prej shumë dashmëve që keni pasë? Po, une tash, jënë shumë e vërtet që këmë posë, këmë po do mahija, këmë tregu që shumë këmë të dojtë, veç që në di kështu e shumë ka thonë dhe jënë këmë të dojtë, pranë vera, jënë po këtë me mjëllë kipë, A pajik, atëherë të shimë narë, pajik me mjëllë kje, pëshkuve të doja, e këmë posi doj, plak, rameti, po shpirë, të 85 vjetë, a kunën, vlajnë në unës, misin e ka po, zemrit, e thira unë, së madrojshë, dhe pëshotë së madrojshë, hinë në bëra, da e misin e ohojde, ohojde, edhe unë gjitha ka po, zdi, uët në dykat, unë gjitha shkovish me hollën atë e mërana. E të është punë vetë, a një shnosh, bëta e qështë një, a një kretë, a shë mirë, bëta e shnosh jemi. Tha e këni njësë me punua me mjëllë në i kepa nej. Tha është vëllat e me sinë, tha që këmë bleni 2 kila rëpajqik, tha është po halosë që këmë dreqë venë. A, bëtë daja, bëta, hisë të këni ganeve. Tha është po ku kemi u go, tha është 3 uërë, tha është ko punja me së madrojnë. Tha po 2 kila rëpajqik, tha mi rasa, tha i kështë në mjëllë, tha. Te to është tha, 2 kila rëpajqik, tha, po e dojë, tha shumë kom, A burën e madhër gotit dy orë, dhe është madhë, dhe është i shkelim dhe një verës, dhe është i hupë më dhe kjepë. E kështu që ati këmi posë të dhove dhe. Zoti Bajram, ju keni marë pjesë në shumë darësma, si që thamë edhe më herët. Atë kujtuat në gjonë e keqe që ka ndodhë prej gjithë kësa historisë? Unë e falenderoj shumë për që mu shumë ka ndodhë, jo. Kur shumë ka ndodhë dhe bajë? Në përdorës më ka posë në vjekesh nështë me thonë, po ka posë do fshotra nështë që a mundu më japrish dorëshme në të. E tani ka posë ato të na, jo, adi është këtë kongë, ja, adi këtë kongë, une, edhe pse unë kongëtori për nuk, e thonë me ditë këtë kongët. Po bili, i mi konë shku me një dorëshme në koshore, koshore o të shtimja. E pa dole të herë, kongë nga se koshores. E të është njëni më kështë një muë, hajtë e kongën e se u këshore, më nëjnë. Na nuk e dishëm, se pa do serisht, atë e tani, që dishëm. Hajtë se qëtash, hajtë dajtë dikur, tha, atë bërë tha kongën e se u këshore, kënë rajoni, tha shë o burë, tha shë. Në të bëndë dhe një se u këshore qeter, tha shë, tani na kryoj baton. Tha shë, ju pasë kërë nëri, tha shë, një se u këshore, e një se pak bekirë, shë, atë e, a kur problem së këmë patë në përdashë. Zohir Bajram, A keni menuar që me majtë nëherë në i koncert këtu në Suedi apo në Mërgatë për bashkëdetarët tonë dhe që të këndoni këngëtuaja bashkë me bashkëdetarët? Unë, jo, nuk e komentu, po tash pasi marë për shemë pasko edhe një 4-5 dita vishë du me ne këtu, të e du me shkuat të djetë një komë dhe në Austrijën, do, e më pasko gotin në akun kështu në fashëshnije, Kështë në marë pjesë, ishtë kështë në përdu me marë pjesë. Bili kështë në posheve dhe me njofë, në ashtë të shukë, do këngëtore, do. Edhe kështë në ne, edhe kështë në kënu, edhe ishmet një trashëgimi e jone, që si kështë në marë kërë këto, që mazit televizori, përshamë dhe i në që i zënë, i banë, nuk harrojë, do zënë. Cili kështë me qenë mesajë ytë për teleshikuesit tonë të televizionit Alpsejet, të televizionit të vetëm shqiptarë në Suedi? Për të lëshikuzit shqiptar, kishë beqenën, une i përshëndes gjithë edhe i uroj jetë lumëtën, të kanë jetë gjatë të lumëtën, po në të punojnë, në të fitojnë, kësojnë, mos të harrojnë, në të adinë që jënë shqiptar, se këtë së dijen me po e thonë dhe nuk ka vlerë sa me kontribu në Kosovë. Tash edhe i uroj edhe ushtrinë, që e kemi po ushtrinë e poplit, Kosovës,
edhe Kosova që tash si mas meje, i ka themelu temelin se me ushtëri edhe me polici, bon shteti. E i oroj edhe ushtërin e poplit, ushtëri popullore është da që a vendos, edhe gjithë shqiptarve ku të gjion, ju bëjt fola edhe i përshëndes me të mira, kongtarët i përshëndes, gjithë shahirat i përshëndes, kom që me knu edhe me pas se Kosova gjithë e ka mojtë në folklori i Kosovës i shqiptarve e ka mojtë historien. Falendej, zotit Bajram. Falendej, Gjofi, falendej dhe mi uve për ftesën. Shikues të ndëruar të televizionit tonë të vetëm shqiptar, Alpse, këtu ndahemi sonte, me ne ishte Bajram Baja. Këtu po ndahemi dhe mirëmbeçi.